Zhvillimi i teknologjisë dhe së fundmi i inteligjencës artificiale ka depërtuar me hapa galopant në shoqërinë mbarbotrore, por edhe në mjekësi. Pikërisht për këtë kam të ftuar sot Ermand Mërtenikën, bioteknolog inxhinier. Faleminderit. Në rast parë kënaqësi për ju Fationa që jam në një podcast kaq fantastik për të folur për këto tema shumë interesante që duket si pikantja që janë bërë shumë virale globalisht, edhe ne po e shikojmë gradualisht se inteligjenca artificiale është një instrument që është kthyer si krau jon i djathtë, domethënë, në shërbim të çdo gjëje, në përkujdesjen tonë, në rritjen e rendimentit, të feedbackut, të produktivitetit, pra është një instrument që po na hyn shumë punë, po na ndihmon jashtë mase. Patjetër. Për të gjithë ata që nuk e kanë idenë se çfarë është biomjekësia, çfarë do të thotë ti je inxhinier biomjekësor në Shqipëri? Është një profil shumë interesant faktikisht që ka të bëjë me industrinë mjekësore, po në rast parë që ti je një bioinxhinier duhet të jesh dhe një IT i mirë. Sepse bioteknologjia, inxhinierët biomjekësor kryesisht janë të fokusuar në industritë mjekësore, në aparaturat mjekësore, si ato më të thjeshtat, ato më të vështirat, në servisim, në trajnimin e mjekëve, pra si clinical trainers, që trajnojnë mjekët si të përdorin në mënyrë sa më optimale pajisjet mjekësore, që janë në benefit të pacientëve, që t'i përdorin sa më mirë që të marrin rezultate sa më të sakta për pacientët, gjithashtu edhe në projekte që lidhen me fushën e bioteknologjisë. Pra të gjithë në imazheri, në sektorin e laboratorit, në kardiologji, në pneumologji, në reanimacion, në mjekësinë kirurgjikale, pra ky është një inxhinier biomjekësor, ky është profili i një inxhinieri të bioteknologjisë që merret me industrinë mjekësore. Mund të fusim këtu edhe një profil shumë interesant, që është inxhinieria gjenetike, që merret kryesisht me inovacionet qelizore, pra tentojnë të gjenë zgjidhjet nga më të ndryshmet, domethënë në përpunimin e ADN-s, në trajtimin e gjetjes së kancerëve, si ti trajtojnë, domethënë tumorëve të ndryshëm. Kemi ne në Shqipëri kështu, Ermand? Faktikisht unë vetë jam inxhinier fizikant. Domethënë që kam mbaruar që në 2011, 5 vjet, por profili inxhinierisë fizikës ka dhe masë shkencor të fizikës biomjekësore, pra një inxhinier biomjekësor. Që të bësh i tillë në sensin që të kesh eksperiencën, duhet të trajnohesh në për fabrika që prodhojnë aparatura të ndryshme, pra manufacturers, që ne i themi. Për shembull, ka fabrika të ndryshme që prodhojnë aparatura të imazherisë, të kardiologjisë, të estetikës, të fizioterapisë. Ideja është domethënë që duhet të trajnohesh, të certifikohesh dhe më pas step by step të arrin eksperiencën. Pra janë këto trajnime që ty të certifikojnë, të specializohen kjo pjesë. Është një profil, fakt unë do thoja që dhe inxhinieria gjenetike dhe inxhinieria biomjekësore janë dy profile shumë të veçanta, të cilët janë fokusi kryesor është aplikimi i industrisë në shëndetësi, pra inovacionet për të gjetur në raport me gjetjen e diagnostikave shëndetësore, sëmundjeve të ndryshme, që fatkeqësisht ai kanceri problem nuk po arrim do të bëjmë asgjë. Sepse më duket aktualisht po edhe për trajt sa më shqip, domethënë pak batut, po na duket si ai ligji botror, domethënë që sado që po kërkojmë, po shpikim, krijojmë qipa, gjëra, siç e ka bërë Elon Musk apo të tjerë, por prapë shikojmë që aty çedon çdo gjë. Në sensin që të trajtohen sëmundjet maligne, sëmundjet metastazike, pikërisht ajo qelizë e trupit që pëson një modifikim gjenetik shumë të keq dhe kthehet në një qelizë, në një karcinomi, themi në gjuhën tonë, qelizë e keqe, gjatë të cilës nëse është maligne, jo benign, po është maligne, fillon dhe shpërhahet shumë shpejt, metastazohet. Kjo është diçka që nuk po e gjen zgjidhjen, por shkenca po arrin deri diku sepse jetëgjatësia mesatare kryesisht është rritur nga para 15 apo 20 vjetësh e deri tani është rritur për shkak të zhvillimeve të aparaturave, për shkak të softwareve që parashikojnë problematikat dhe sëmundjet në kohë të hershme. Por ajo në rastin e sëmundjeve kardiovaskulare, për shembull, sëmundjet kardiake të zemrës para 10 vjetësh kanë sfumuar popullatën. Sot, me anë të zhvillimit të industrisë,
sëmundjet, pacientët të cilët kanë pasvojtur të vuajnë me sëmundjet kardiake apo kardiopulmonare apo kardiovaskulare, pra po I fus në një janë trajtuar më së miri. Çështja qëndron që sot në pjesën e mjekësisë onkologjike po bëhen çuditëra, por që do akoma më shumë. Avantazhi më I madh që desha të ndërpres edhe pak Fationa, arritja më e madhe sot imunologjia, teknike veçantë që tenton pikërisht pa të trajtoj qelizat kancerogjene. Pra është një fushë shumë e bukur që ne na lidh shumë me mjekët. Duhet të dish gjuhën e mjekut, edhe mjeku deri diku duhet di gjuhën e aparaturave, ndryshe nuk funksionohet. Unë kam dëgjuar kohët e fundit që do prodhohet një mitër artificiale, e cila, domethënë, pyetja është shumë e çuditshme kjo që po them. Dhe nuk e di a është e vërtet, po thjesht e kam dëgjuar. Kjo është një pyetje. A dalin fëmijë të shëndetshëm nga një mitër artificiale? Çiko, ne kur çuditesh edhe ti çuditem dhe unë. Në sensin që domethënë këto janë çuditëra që edhe për ne të teknologjisë, për ne ekspertët e IT-s, të bioinxhinierisë na duken çuditëra fakt. Por në botën e zhvilluar investohet, eksperimentohet, kanë kapital investimi që të bëjnë çuditëra. Tani, një kompani shumë e famshme, Ectolife, që kemi dëgjuar, u bë dhe kjo virale goxha, ku bioshkencëtar, bioscientist, edhe biomedical engineers dhe inxhinier gjenetik, po bashkëpunojnë më të mirët, bashkarisht, për të krijuar një sistem robotik shumë interesant, që një fetus të rritet në kushte shumë optimale nga një mitër artificiale. Tani çfarë është kjo mitër artificiale? Është bërë shumë, unë mendoj që është një mekanizëm, është një pajisje biomjekësore shumë ndërlikuar. Me sa kam studiuar unë pak vetë, se ka shumë elemente në fushën e elektronikës, të informatikës, të kimisë, është një, domethënë, miksim I të gjithave për të nxjerrë këtë produkt. Dhe ai synimi këtyre është që fëmijët të jenë me kushtet më optimale të mundshme. Që do të thotë pikërisht pra edhe sa kam parë si projekt ofron kushtet optimale të në raport, domethënë të ushqyerjes së fëmijës, me anë të kanalit umbilikal, të oksigjenimit, kanë të inkorporuar pajisje të tjera adicionale ose sekondare që monitorojnë vlerat jetike dhe parametrat e fëmisë, si ritmi kardiak, sasia oksigjenit, sasia dioksidit karbonit, procesi I rritjes, shikojnë, monitorojnë pikërisht pra dhe në trajt gjenetike dhe ADN-n e fëmisë. Unë mendoj se një projekt shumë interesant, ndihem pozitiv për të krijuar, ka filluar të krijohet. Madje ideja është që ky sistem robotik mund të merret edhe në shtëpi. Pra, një çift I ri mund të shikojë fëmijën duke u rritur në atë kapsulë hermetike, që është shumë interesante në fakt. Madje ky sistem robotik I ofron të nënës edhe një lloj veshje me sensor, që fëmia kur lëvizte në atë kapsulë, të ndjente goditjet, domethënë diçka shumë e bukur. Kjo mund të jetë shumë afër të krijuarit në vendet potenciale që investojnë në bioteknologji, si në USA, në Japoni, etj, në Suedi, që kemi përmend, që është pjedestari I teknologjisë. Por këto kishin nxjerrë edhe një lajm interesant që unë e quaj shumë larg pamës. Pra e vështirë të krijohet, që si sistem robotik jo mitër artificiale është mundësia që të krijohet nga projektimi në produkt përfundimtar. Bëhet. Por ato kishin deklaruar që dhe ne na duket shumë e çuditshme, domethënë, të dim të programojnë fëmin në bazë të ADN-s duke I përzgjedhur me atë një sistemi softwareik edhe ngjyrën e syve, tipologjinë, tiparet. Kjo më duket si prallë me mret. Por kjo pjesa e dytë të këtyre fëmijëve që do vinë nga një mitër artificiale? Pjesa e parë që mund të krijohet, po, sepse për çfarë është krijuar kjo? Kjo është krijuar për raste kur nënat për shembull kanë pasur sëmundje të rënda të mitrës, që është dashur të hiqet mitra. Dhe kërkonin fëmijë. Dhe për të aplikuar fëmin tek kapsula e Ectolife është procesi in vitro një herë. Po. Domethënë kur qelizat maskullore dhe femërore futen në procesin in vitro që të krijohet pikërisht fetusi primar dhe më pas të implementohet në kapsulën hermetike që ka të gjithë kushtet si dhe fluidin amniotik, siç e ka dhe mitra nënës vet,
Pra janë gjëra shumë çuditshme, shumë bukura, por që të bësh të mundur customization, domethënë për zgjedhjen tipologjisë tipareve të fëmijëve, unë e quaj shumë të vështirë. Sepse është projekt inovator që sapo është edhe një projekt, ka filluar të ndërtohet gradualisht. Imagjino pak Ermand kur të vi ky sistem edhe në Shqipëri, edhe të njohim një fëmijë që ka dalë nga një mitër artificiale. Shpresoj shumë që ajo që unë më duket e çuditshme Fationa, shumë e vërtet, jetojmë domethënë shikose edhe për ne teknologjisë është një domethënë ngjojmë çuditëra nga më ndryshmet, në sensin që jo prodhut qipi, jo roboti, jo humanoidi etj. Inteligjenca artificiale po bën çuditëra. Arritja më e fundit që ne kemi përmendur pak a shumë bashk edhe më përpara. Qipi Neuralink Elon Muskut, një chip, domethënë një microcontroller i bioteknologjisë që implementohet në trurin e njerëzit. Po ne të gjithë mund të themi për çfarë krijoi ky. Domethënë ky fantastur etj. Krijimi i chipit pati dhe ka rëndësi shumë në pjesën mjekësore. Për shembull, ata pacientë që kanë pasur aksidente automobilistike apo dhe të tjera, apo ata pacientë që kanë pasur masa tumorale cerebrale në tru, dhe kjo masë tumorale cerebrale u ka dëmtuar një zonë caktuar nervash neuronike, i themi ne, ose matricë, një grup nervash, ky çip i famshëm bën të mundur implementimin, është një implant elektronik që instalohet në tru, e thon shqip, dhe me anë të disa fijeve mikroneuroelektronike, lidhet me anë të nervave të tjera, duke i dhënë idenë e sinapseve. Sinapset janë pjesë komunikimi midis nervave fundor për të vazhduar transmetimin e sinjalit. Kjo thotë nëse një pacient nuk mund ngrinte dot dorën për të marrë një shishe uji apo të tjera, implementimi i çipit e bën këtë mundësi, rehabiliton që pacienti të rikthehet në gjendjen, nuk po themi idealisht, siç ka qenë, por të ngrej dorën, të lëvizit, fatë sistem motorik. Madje ajo që më ka bërë shumë, ka qenë lajm i interes, është rehabilitimi i nervit optik. Pra sëmundja e verbërisë, implementimi i çipit me anë të këtyre fijeve mikroneuroelektronike, sepse gjithë kjo është elektronik, nanoteknologji, bioteknologji. Bën të mundur ndërlidhjen e nervit optik që vjen nga lobi oksipital në sy dhe mund trajtohet dhe sëmundja e verbërisë. Pra kjo ishte një gjë, një breakthrough, që themi, një zhvillim që mund ta quajmë zhvillimi i shekullit. Tani ka të tjerë që po nxjerrin, kanë dalur domethënë në sektorin e industrisë, për shembull të automobilave, se çfarë po bën inteligjenca artificiale sot. Inteligjenca artificiale sot është instrument që ne po e përdorim për qëllimet tona dhe punët tona, që të na lehtësoj punën tonë. Por duke ndodhur në ky lloj fenomeni i zhvillimit, inteligjenca artificiale po na zëvendëson më së miri, por në mënyrë indirekte. Si të vazhdoj kjo histori, Ermand? A do na nxjerrë jashtë loje inteligjenca artificiale? Zhvillimi i teknologjisë dhe inteligjencës artificiale unë e quaj një rrugë pakthim. Që do të thotë vazhdon, zhvillohet, eksperimentohet si edhe ne kemi dalur jashtë loje, fatkeqësisht, domethënë, pse? Që ta japim një apo disa argumenta. Shumë vite përpara, për shembull, para 15 apo 20 vitesh, në industritë e automobilave kishte një staf të madh punojësish. Po. Dhe produktiviteti mujor ishte i ulët. Prodhoshin 15 automobile, 20 automobilave. Po. Sot ke një staf të ulët punojësish, një staf të vogël, që janë ato overqualified people, ose se pa themi që apo well trained people. Ato që janë të mbi kualifikuar, dhe të kualifikuarit shumë mirë, pjesën tjetër bën krau robotik. Edhe produktiviteti është 1000, 2000 automobila. Jemi koshient ti dhe unë që inteligjenca artificiale ka dominuar këtë pjesë, industrinë. Në sektorin mjekësor, se do kapim 3-4 sektor. Në sektorin mjekësor, kirurgjitë sot po bëhen në mënyrë shumë precize, shumë të shpejta, edhe shumë të sakta. Pse? Sepse po bëhet e mundur ndërthurja e një inteligjence natyrale që është një kirurg dhe profesionist shumë i mirë, dhe një inteligjencë artificiale që është një sistem robotik, një kirurg robotik, për shembull, ja themi, ai Da Vinci robotic system, roboti më i famshëm kirurgjikal. Ka dhe të tjerë, po ne po themi njërin. Po. Që do të thotë një kirurg për një problematik, një kancer për shkak se një tumor pankreasi, apo tumor cerebral, apo tumor pulmonar, aplikon sistemin robotik
për të ekstraktuar dhe për të trajtuar tumorin, për ta hequr. Sistemi robotik është precis, funksionon me gjuhë algoritmike, me gjuhë matematikore. 20 pik nuk ka bën. Dhe gjatë prerjes së tumorit e ekstrakton në mënyrë shumë saktë. Sistemi robotik, inteligjenca artificiale, nuk ka emocionet e ndjenja. Press the button, go, të japim triggerin, e ecën pas si është programu. Kurse inteligjenca artificiale, inteligjenca naturale karakterizohet nga emocioni, nga ndjenjat dhe nga logjika organike. Koeficienti i inteligjencës artificiale është maksimal. Nuk krahasohet me inteligjencën naturale. Por prandaj është ajo që po na dominon në këtë pjesë. Në sistemin spitalor, po sjell çuditëra, benefite, kirurgjitë po bën për një kohë të shkurtër. Saktësia e madhe pacienti hyn sot kirurgji del pa sot. Në sektorin e medias. Këtu unë shikoj një çedim të vogël të AI-s. Se për shembull nëse jemi ne të dy, Fatjona dhe Ermani, duke bërë një podcast interesant për inteligjencën artificiale. Dhe supozojmë që jemi avatar apo humanoid tash, duke folur pa një lloj emocioni, ndjenje apo që të afeksionojnë publikun. Do thotë që këtu inteligjenca artificiale nuk e përçon dot mesazhin. Që ne shpëtuam. Pik. Është më vërtet. Tjetër, një psikolog nuk mund zëvendësohet dot nga një psikolog digital, se ne sot ka dalë ChatGPT, avatarët, hologramat, që mund bësh një njeri edhe hologram me projeksione, apo këto humanoidët që po krijohen njerë, ky i famshëm Elon Musk, që dira brenda 2040, se çfarë bën punë e tij. Do shohim, jemi dëshmitar dhe kjo është gjë e mirë. Por shiko, ka diçka këtu që edhe një herë në sektorin e medias është eksperimentuar që të kenë avatar, pik nuk na zëvendësojnë. Psikologu nuk e zëvendësojnë, një mjek fizioterapist nuk e zëvendësojnë. Është kriju një robot që bën masazh kështu. Por nuk e zëvendëson se shpesh herë kur flasim për këto gjëra edhe na vjen edhe për buzëqeshur, ë? Patjetër. Madje nëse unë e quaj risk madhor në fushën e IT-s edhe në gjuhën në botën e programimit, sot ngjojmë lart e poshtë që kanë dalë sisteme robotike humanoide që krijojnë një software për pak orë edhe një website për pak minuta. Ky është dominim total, sepse një programues apo informatician që ta krijojë një program do javë apo do varet ditë, kurse një website do pak orë. Po e dominon. Pra neve themi që po na dominon në mënyrë indirekte, sepse është një instrument shumë i rëndësishëm që po na leton punën tonë. Pra, po i bëjmë gjërat më shpejt. Unë si një ekspert i IT e para 20 vjetësh lodhesha shumë për një infrastrukturë IT që çfarë ishte asgjë. Kurse sot ke programe, ke Windowset, ke Linuxet, se i futa pak si kështu, që e marrin updatein, upgradein vetë, s'ke nevojë, domethënë. Aq më tepër ke industria mjekësore. Pra, mua herë më kanë nxjerrja shloje. Edhe pak do ketë inxhinier biomjekësor robotik. Kështu që Mund të sugjeroj të vazhdosh me mediat? Edhe diçka tjetër. Të moderosh ndonjë emision? Po. Se në inteligjenca artificiale ka sjell aspekte beneficiare dhe në qeveri. Kjo është gjë shumë e mirë që do të prekur në prokurime. Zhvillimi sot i AI-s në software etj. Bën të mundur për shembull që mos ketë ose më saktë ato subjekte që aplikojnë dhe konkurrojnë në një proces prokurimi, në tendera, të evitoj anën e errët apo ndërhyrjet, dhe me anë inteligjencë artificiale gjërat janë më transparente. Ndiqet në kohë procesi tenderimit dhe fituesi të dali pa negociata apo pa. A mund ta kemi edhe këtë në Shqipëri? Kryeministri Rama, unë sa shikoj si shumë futurist, kryeministrin Edi Rama. Edhe unë kam thënë më përpara në media tjera që Edi Rama është në aspektin e teknologjisë shikoj shumë futurist, pra kërkon të bëj. Do të thënë ne kemi të drejtë të shpresojmë edhe në këtë. Po. Tani pyetja që a është më mirë një kryeministri, apo është më mirë Edi Rama ai apo Edi Rama, këtë s'mund ta them. Por që kryeministri Edi Rama është futurist e shikoj në disa gjëra, domethënë do ta aplikoj tash jetë diella një projekt interesant, avatari tek Albania, mosha e tretë për shembull është nuk është shumë azhurnuar me teknologjinë. Një avatar që ty të bën në mënyrë indirekte të jep përgjigje me vojë. Si kishte emrin Diella? Diella. Domethënë inteligjenca artificiale ka filluar të përdoret gjerësisht. Folëm deri tani për inteligjencën artificiale në botë, sidomos në sistemin shëndetësor. Në Shqipëri. Dua të ndalim
tek Shqipëria, cilat janë sistemet më të avancuara që neve Shqipëria është një vend që ka element të rinj shumë të apasionuar. Domethënë ka të rinj të apasionuar mas teknologjisë, eksperimentojnë kryesisht në fushën e IT-s, programimit, në fushën e graphic design. Madje në Shqipëri një profesion interesant që është krijuar dhe shumë i bukur që inteligjenca artificiale si koncept, domethënë ka ndikuar në krijimin e këtij profesioni janë social media managers. Pra ku promovojnë korporata të ndryshme, promovojnë kompani të ndryshme, aktivitete të ndryshme, organizata, madje Shqipëria është një vend që pikë të fortë ka turizmin. Dhe mendoj unë sipas logjikës me anë të inteligjencës artificiale ose me anë të këtij instrumenti është bërë mundur promovimi shumë i mirë i Shqipërisë edhe në aspektin ndërkombëtar. Gjithë bukuritë natyrore që ka, me anë të reelseve të ri apo ato që janë profesionistë, domethënë në fushën e graphic designit apo të tjerë, kanë bërë të mundur të promovojnë. Mund të ketë qenë një koncept që mund të ketë sjellë edhe turist të huaj këtu, duke parë bukuritë natyrore që ka. Pra Shqipëria është një vend që turizmin e ka pikë të fortë. Në sektorin financiar, zhvillimi i inteligjencës artificiale, programet financiare, programet administrimit, sot kanë shkaktuar shumë lehtësira. Në sektorin e human resources, në burimet njerëzore, selektimi i kandidatëve që përkojnë me postacionin në punës, zgjidhet në mënyrë automatike tash nga një specialist ai. Pra, çfarë do të thotë që në vende pune nuk merren më njerëz me miq? Kjo do ishte ideale, unë mendoj që drejt kësaj mund shkohet. Domethënë ta automatizon vet ChatGPT-ja. Erman puna jep shumë lajme të mira sot. Po. ChatGPT-ja është vet inteligjenca artificiale në na çon në hiperaktivitet. Di si më duket mu Fatjona kjo çështja e is. Domethënë për ne teknologjistë na duket si e kafja e mëngjesit. Kur çohemi në mëngjes, shikojmë Elon Musk do të çojë njerëz në hën. Shkon drejt Elon Musk brenda 2040-s do na zëvendësoj me robot. Në dark, del Bill Gates i thotë, shiko, ne do punojmë 2 herë në javë, 2 ditë në javë. Edhe këto lajme të çojnë në hiperaktivitet. Që do thotë s'ke nevojë ta pish kafe mëngjes fare, ndihesh shumë hiperaktiv. Flasim për në teknologji, se e bëra edhe çik për batut. Po. Por mendoj që inteligjenca artificiale po bën çuditëra. Mi the të gjitha përveç shëndetësisë. Jam shumë kurioze tek shëndetësia. Shëndetësia në Shqipëri. Unë di një sistem robotik Tug? Kështu thuhet? Deri diku. Shiko, në Shqipëri. Shiko, e di si është puna në Shqipëri? Shqipëria nuk është vend prodhues. Shqipëria është vend aplikues i industrisë mjekësore. Që thot aparaturat mjekësore, industria mjekësore që prodhohet në Gjermani, në Japoni, në Kore, në X vend anekni, vinë këtu dhe aplikohen. Që do të themi, shëndetësia është e mirë. Pra, përdoren programet të cilët prodhohen nga korporatat mëdha dhe vinë këtu. Azhornohen, pra kemi një shëndetësi të mirë, mendojnë deri diku. Domethënë, ndryshe nga ajo 20 viteve, sot e kemi një ndërshëndetësi akoma. Domethënë neve kemi implementuar këto sistemet. Nuk mund të krahasohemi me vendet që investojnë në eksperimentim, siç e përmendëm, jo mitra artificiale, jo qipi Elon Muskut, jo sistemi robotik Da Vinci, Suedi, nuk mund të krahasohemi deri diku me Suedin. Suedia është një vend që për herë të parë, para 2-3-4 muajsh ka dalë, realizuar transplanti i mitrës me anë të sistemit robotik, pacienti donor me pacientin akseptor. Vetëm me anë të kirurgut robotik u bë mundur kirurgjia në më precise. Pra nuk mund shkojmë deri këtu, në këto vende që investojnë dhe kanë potencial kapital në shkencën e biomjekësisë etj. Por ne aplikojmë aparatura mjekësore që prodhohen anë dhe vinë këtu. Për shembull, tash do marrim një pyetje shumë praktike, me që të kam këtu dhe nuk dua që të ikësh pa u përgjigjur. Po. Tani, unë për shembull kur më dhem koka, futem në Google. Edhe them, çfarë është? Sa pikante është kjo. Unë sikur e dija që do më pyesje për Dr. Google-in, Dr. ChatGPT-in, por edhe unë flas tani me chatin, diskutojmë gati 2 orë në ditë, po më përpara me Google-in. Jo, nuk e faj, edhe ti dhe unë bashkë, ne të dy apo dhe të tjerë, ChatGPT-ja dhe inteligjenca artificiale që ta mbaroj pak, është kthyer shoku digital, kolegu digital, mjeku digital, psikologu digital, ekonomisti digital.
Edhe e bukur është kur mbasi ti përgjigjen aty në fund të bën dhe një zemër. Se kështu më bën zemër mua ChatGPT-ja. Oh. Po. Tani, më përpara, tani pyes chatin, po më përpara futesha në Google. Edhe kërkoja, çfarë është kur të dhëmb ana e majtë e kokës? Po. Edhe fillon te Google i thoshte duhet të kesh kujdes me këtë, mund të jenë shenja sinoziti. Informacion gjëra gjatë. Informacion gjëra. Unë duat më listosh nëse ka ndonjë website që njerëzit mos të futen në Google për të kërkuar, se neve e kemi këtë kulturë tash, më është njësoj si kur shkojmë te farmacisti dhe kërkojmë një paracetamol pa shkuar te mjeku. Po. Të paktën të ketë një informacion edukues ose sajte që na ndihmojnë për të marrë një përgjigje, pavarësisht se në fundit tek mjeku duhet shkuar patjetër, por për të marrë atë informacionin, sepse të gjitha rrugët më duket mua kur pyet në Google, të gjitha rrugët të çojnë në kancer. Jo, është e vërtet. Ke shumë të drejtë, ke kapur një gjë që ne duhet ta diskutojmë dhe duke i dhënë dhe një mesazh sensibilizues qytetarëve që na dëgjojnë. Se për shembull çfarë ndodh? Nuk po them që Google-i duke i dhënë emrin Dr. Google apo ChatGPT, që Mira Murati e krijoi vetëm ta diversifikoj atë, ChatGPT Healthcare, ChatGPT Industry, pra duhet bër. Këto janë platforma online që ty të japin informacion për një patologji. Unë kam pas një rast shumë akut, siç më theti Fationa, por është gjë që duhet prekur. Pacient që ka pas një masë tumorale në parotis, në qendrën në gjendat e bështymës. Pra një masë e vogël tumorale që u krijua si në formën e një gjendre që me anë të një ekstraktimi minimal, me anë të një prerje të vogël edhe incizioni vogël edhe hiqe, ai pyeste online, shikonte doktor Google. Tash i doli ChatGPT, doktor ChatGPT. Google të nxjerr informacione gjëra gjatë, duke filtruar të dhënat nga serverat të ndryshëm. Për shembull, ChatGPT të nxjerr informacione nga Google-i, serveri Google-it, nga serveri Yahoo-s, po themi kot, nga serveri i YouTube-it, nga TikTok, nga Instagram, portale të ndryshme etj. Dhe të jep informacione gjëra gjatë mbi patologjinë. Që do të thotë problemi yt mund të ndodhet brenda këtij grupi informacionesh. Por mund mos jetë më keqja. Nëse një pacient për shembull ka pasur një masë tumorale, ka një dhimbje koke, edhe ato dhimbje koke për shkak ftoje, dhimbje koke për shkak një kontraktimi etj. Dhe në fund të çon prezencën e një tumori, ky pacient ushtohet ajo stresi që është stresi psikoneurotik, që do thotë stresi gjeneron hormonin e kortizolit. Është hormon dëm shkaktues në organizëm, që mund të shërbejë si një trigger për të shfaqur një problematike të caktuar. Prandaj doktor Google-in dhe ChatGPT-n unë e sugjeroj që ka informacione të sakta sigurisht. 80-90% i ka, por duhet selektojmë dhe faqet, që përmendë edhe ti, WebMD, Web Medical është një international website, shumë i fokusuar shumë ke mjekësia, ke Healthline, një tjetër faqe ndërkombëtare, që do të thotë aty gjen edhe diskutime midis mjekëve, kirurgëve, pacientëve etj. Që kanë rezultat. Por koha e kërkimit të patologjisë në një Google apo në ChatGPT nuk duhet të zgjatet shumë, sepse nëse ne vrasim kohën duke gjetur qiqra aty, se pa theme si humor, për problemin që kemi, kalon 3 muaj, 4 muaj, 5 muaj, 6 muaj, patologjia ose problemi shëndetësor nuk ka ik. Që do të thotë gjatë ChatGPT-s apo Google-it kemi zvarrit diagnozën, mirë po zvarritja e diagnozës për një kohë të gjatë të sjell 2 kosto të mëdha mbi shpinë. Kostoja e parë është komplikacionet e kirurgjisë, që do të thotë pacienti që pati masën tumorale në gjendën e bështymës në parotis, nga një incizion i vogël që mund të hiqej, ju avancua, sa që i hyri kalvarit me pajisje imazherie, eko, skaner, rezonante, që kirurgjia ishte shumë e vështirë se u kishte dëmtuar të nervin facial. Pra nervat degtë nervin facial që ruajnë gjesturat. Dhe dyta është kostoja monetare, që do thotë sa më ndërlikuar të jetë kirurgjia, aq më e kushtueshme është. Prandaj ne të dy bashkë si Fationa dhe Ermandi duhet të japim një mesazh sensibilizues qytetarëve që të ndërgjegjësohen për një problematikë të caktuar, të shkojnë ke një mjek real, të marrin diagnozat farmaceutike nga një mjek real, të shkojnë të bëjnë një trajtim mjekësor nga një mjek real, që mos koklaviten me problematika që mund të jenë shumë të sfarritura dhe mund të jetë vonë pastaj për të kuruar. Mund të jetë edhe akute për jetën, Kështu që ja, për shembull, një rast shumë interesant.
Dy kancerat më të këqija në përgjithësi që ekzistojnë dhe shumë agresive janë, ose po them 3, është kanceri i gjirit, pra karcinoma mamare, është kanceri i pankreasit, adenokarcinoma pankreasit, është edhe kanceri i mëlçisë, domethënë karcinoma e heparit. Këto janë të 3 lloje kancerash që nuk japin shenja primare. Që do thot një qelisë krijohet, një qelisë kancerogjene krijohet në një sepse janë inde të buta. Krijohet në një moment dhe ne nuk e ndjejmë. Dhe në këto 3 lloj tipologjish kancerogjene, në pacienti që ndjen shenjën e parë, do thotë që kanceri ka shkuar në fazë të dytë apo në fazë të tretë dhe është bërë shumë agresive. Kështu që sugjerimi tjetër, një herë në 6 muaj shkenca mjekësore dhe ose një herë në vit ta sugjeron, ta obligon që të bëni një kontroll analizash gjaku, një kontroll analizash hormonale, apo dhe një grafi, po kryesisht tek analizat bëhet fjalë, që të parandalojmë ndonjë problematik shumë akute, sepse unë e përmenda ka qeliza kancerogjene që nuk ndjehen fillimisht, nuk japin shenja. Në momentin që ato japin shenjën e parë, do thotë kanë progresuar shumë, janë bërë shumë agresive dhe metastazohen. Po. Tani do ndalim pak tek pajisjet imazherike, që janë rezonanca, skaneri, grafi të ndryshme, këto panoramek, aparaturat që funksionojnë me rezatim X përveç rezonancës. Sa të dëmshme janë dhe sa herë në sa duhen kryer? Shiko, pajisjet e imazherisë faktikisht ndahen në disa tipologji. Kemi ekot. Po. Kemi pajisjet e imazherisë që janë me rezatim ionizues, që është ato që funksionojnë me X-ray, val reze X, që është panoramexet, grafitin, domethënë grafitet dhame, po them shqip, janë në skanerit CT, është edhe grafia pulmonit ose grafia përgjithshme etj. Kemi dhe pajisje imazherie jo rezatuese, që është rezonanca magnetike e imazhimit. Kryesisht, këto kanë rezatim neglizhues, nuk është se janë shumë të dëmshme. Me sa kam e di që dhe nga shkenca mjekësore, maksimumi 2 herë në vit, më shumë jo. Pra që të bësh një edhe mamografia, është futet ke kategoria e pajisjeve që funksionojnë me rezatim X. Pra rezatim që është jo shumë problematik, po ndikon. Kështu që maksimumi 2 herë në vit është e këshillueshme maksimalisht dhe optimalisht 1 herë. Kështu që kurse rezonanca magnetike ka tjetër tipologji funksioni. Është më e rëndë? Jo, rezonanca magnetike është më lehtë, vetëm është nuk ndikon negativisht fare, është thjesht fushë elektromagnetike fuqishme që nga fusha elektromagnetike prodhon imazhin me anë të është pak e koklavit që po ta shpjegojmë do lodhemi shumë. Pra aq fushë elektromagnetike është, aq fushë fortë elektromagnetike është, saqë të gjitha atomet e hidrogjenit të trupit tenton t'i drejtoj në një drejtim, sepse ne kemi fushë elektrostatike, pra që do të thotë atomet dhe molekulat tona të trupit lëvizin janë të shfazuar, lëvizin në drejtime ndryshme. Në moment që u aplikohet një fushë fuqishme elektromagnetike 3 Tesla apo 1.5, ato tentojnë që të orientohen. Këtë bën. Dhe në rast e një tumori, një masë tumorale ka dendësi të ndryshme të atomeve nga indet, dhe ajo përftohet në imazh si një masë tumorale. Pra është pak e komplikuar për ta shpjeguar, po ja që si është tonë deri. Po jo, po imagjinoja. Se çfarë mund të ndodhë. Pra, po krijohet një masë tumorale, çfarë ndodh? Masa tumorale është ndryshme nga indet që ne kemi. Nuk orientohet dot si të tjerat. Është ndryshme nga indet për shembull të mëlçisë, nga indet e pankreasit, nga indet, është ndryshme, është një masë tumori e çuditshme që krijohet. Prandaj themi një masë huaj. Që ka dendësi të ndryshme të atomeve të hidrogjenit, dendësi të ndryshme të ujit, dendësi të ndryshme të çdo gjëje. Dhe kur bëhet imazh, ajo prandaj përftohet, masa tumorale detektohet nga pajisjet që është një masë huaj. Edhe për shkak të tipologjisë ndryshme të biologjike që ka. Në Kinë kanë filluar të shërbejnë robotët. Po. Kina është një vend, shiko, ne shpeshherë më vjen keq në herë se ne themi Kina kështu e Kina ashtu, por Kina është një shtet potencial që unë e quaj, domethënë ose më saktë kampi lindor i teknologjisë. Që zhvillimet janë masive. Po të shikosh në Kinë janë krijuar edhe makina që janë self-driving apo self-parking, që ti ke automjete, mjafton i thua to park or to drive. Ecën të lëviz vetë. Pra me sensore, pajisur etj.
Sistemet robotike në Kinë po bëjnë çuditëra. Sot Kina është numër 1 i prodhimit të pajit të aparaturave elektronike. Edhe që vinë këtej, domethënë që eksportohen jo në Europë etj. Ai spitali ai i famshëm që kishte dalë 14 mjek robot. Nuk është thënë se janë mjek robot. Por Kina jep një mesazh për kampit perëndimor se dy janë kampet në botë, Silicon Valley, kampi perëndimit, edhe kampi kinez. Domethënë Korano jugor dhe kinez. Tani, çfarë ndodh? Kina me anë të këtij spitalit me 14 sisteme robotike tregon që do të japi mesazh që ne kemi sistemin spitalor me teknologjinë më të lartë të AI-s, pra ku softwaret janë shumë të avancuar, kirurgjia robotike shumë e avancuar, pra në këtë sens, sepse të ketë kirurg robotik që të funksionojë në mënyrë autonome nuk është e mundur. Duhet gjithmonë një alternim midis një kirurgu ose një specialist shumë të mirë të fushës, kirurg i përgjithshëm apo kirurg specializuar në sektor, që të trajnohet shumë mirë, që të ditë përdori sistemin robotik krahas. Laparoskopia është një formë ngjashme që edhe në Shqipëri përdoret. Domethënë kirurgji, kirurgji robotike mini-invazive. Domethënë kanë hyrë edhe në Shqipëri, po nuk po themi në këto përmasa. Në përmasat ku investohet në këto vende. Juve keni në mënyrë të vazhdueshme kontaktet me mjekët për shkak se ju shpjegoni dhe i trajnoni për pajisjet e reja që futen në treg. Po duke qenë se mjekët më të mirë, ose është mendësia ime e gabuar, kjo më korrigjon nëse është gabim. Mjekët më të mirë janë ata që kanë përfunduar shkollën vite më parë, pra që janë mjek të vjetër sot. Sa të lehtë apo sa të vështirë kanë ata që të updatohen me këto pajisjet e reja që kanë edhe sisteme shumë të avancuara teknologjike. Po, është edhe një pyetje me vend kjo. Faktikisht se mjekët e vjetër janë mjekë që janë shumë profesional, domethënë, shumë të aftë, por disa avantazhe përdorimi, por mënyra se si t'ja shpjegosh se si të funksionon një aparaturë, se këto sot janë aparaturat janë autonome. Mjafton që të dinë t'japësh vlerat edhe funksionojnë vetë, domethënë. Por që unë shikoj që janë të azhurnuar, të updateuar etj. Tash një mjek i ri është rritet me epokën digjitale. Siç është një mjek para 20 vjetësh, edhe një mjek që do dali tash në brezin tjetër, as në brezin tonë, në brezin tjetër. Ti ke fëmijë 2 vjeç, 3 vjeç që janë nëpër telefona në duar, bëjnë scroll, shikojnë në reelset, që ne në kohën tonë s'kemi pas telefonat dhe kur ishim në gjimnaz morëm një nga ato telefonat Nokia të vjetër. Me kapak apo pa kapak? Pak fare, pastaj doli me kapak. Me butona. Pra kupton çfarë periudhe kohë i përkasim ne, domethënë që ne as nuk e njihshim teknologjinë, kurse fëmijët e sotëm po lindin me teknologjinë, po mësohen dhe imagjino, por teknologjia po shkakton shumë side efekte. Efekte anësore. Pikërisht. Ato të ndalem, ato rrezet e telefonit që shikon ai fëmia 2 vjeç. Sa do të dëmshme? Inteligjenca artificiale, po, zhvillimi i teknologjisë sot po shkakton probleme kryesore në shikim. Pra, duke filluar që të vegjël me telefona në përduar dhe ato ndriçimi aty ekranit ndikon në shfaqjen e sëmundjes së miopis. Shenja minus tek syt, -2, -3, -4. Mirë, po duke syri deri në moshën 18 vjeç progreson miopia dhe shumë problematike. Prandaj duhet t'i japim këshill sensibilizues prindërve që të dinë të menaxhojnë fëmijën e tyre, qoftë me telefonin, qoftë me çdo gjë tjetër, sepse në oftalmologji miopia është problem. E dyta, në posturat e qëndrimit në shtyllën kurrizore. Duke qëndruar gjithkohën në telefon. Cervikali fillon edhe shkakton problem disjet intervertebrale të qafës apo shtyllët fillojnë të degenerohen. Koka kur i drejt ka peshë më të vogël, kurse kur i në një kënd caktuar ka peshë më të madhe dhe sigurisht do ndikojnë në deformimet e shtyllës kurrizore. Në cervikal, në qafë dhe në lumbar. Jemi të obliguar të shkojmë në një fizioterapist për trajtime pas. Në aspektin psikologjik po shkaktojnë probleme. Që do thot, ne e kemi humbur konceptin social sot. Domethënë, nuk ka qenë një shoqëri si para 20 vjetësh apo 25 vjetësh, po një shoqëri ndryshe sot. Sot shoku jonë më i ngushtë është bërë ChatGPT-ja, është bërë inteligjenca artificiale. Domethënë, kolegu digital, mjeku digital, psikologu digital, gazetarja digital, ekonomisti digital. Nesër pas nesër... Kush është riri digital apo s'ka kështu? Kush është riri digital? Madje, unë duhet ta fuzë për batuti që nesër pas nesër zhvillimi i teknologjisë edhe ne teknologjisë po na bën shumë çuditshëm, po na habit.
Sa që unë mund të takoj një njeri dhe ai nesër mund të jetë një robot humanoid, çuditëra po ndodhin. Po, tash që na bëre me këtë, do na kthen edhe partnerët digjitale, më duket. Mirë, Ermand, më ngacmoj pak ajo që the para 15-20 vjetësh. Tash do më kujtosh pak se ne jemi pak a shumë në të njëjtën moshë. Kanë qenë kohëra. Si ishte jeta pa inteligjencën artificiale, pa teknologjinë kaq të Shiko, edhe teknologjia ka diçka tjetër, zhvillimi masiv i teknologjisë po ndikon edhe në ngrohjen globale. Pra ne shikojmë çdo vit që kalon temperaturat rriten shumë edhe për shkak të dëmtimit të shtresës së ozonit. Gjithë ky prodhim industrial, gazet, automobile etj, domethënë se ne kemi dëgjuar shprehjen ozonoterapia, sasi oksigjen që presot në organizëm, pulmone. Por po e shikojmë që ky zhvillim masiv i teknologjisë po dëmton ozonin, që do thotë çdo vit që po kalon po bëhet akoma më nxehtë. A do i mbijetojmë kësaj nxehtësie pas 20 vjetësh? Tani le të rikthehemi para 15-20 vjetësh. Kemi qenë më social. Mënyra se si mësojnë në shkollë ka qenë shumë organike. Kurse tashi ka hyrë edhe mësuesi digital, domethënë pas avancon mësuesi normal ose pedagogu digital. Pra sot, për shembull, çfarë ndodh në fakultetin e shkencave mjekësore? Para shumë vitesh mësohesh me anatomi, merresh ai libri derisa këtu ty ndek dilte. Po e them si për batut. Sot ka anatomi 3D digjitale që ta japin të gjithë përjen tërthore, mënyrat ndryshme të organit të trupit që studentët mund ta kapin, ta perceptojnë më shpejt, domethënë leksionin, edhe nuk e harrojnë. Pra shikon çfarë Nëse është lehtësuar pak. Ne kemi qenë të prapambetur në atë kohë realisht. Kemi pas anë shumë pozitive, kemi qenë socializuar, por në aspektin e teknologjisë kemi qenë të prapambetur. Po shikojmë një diferencë shumë të madhe sot çfarë bëjmë, çfarë shikojmë, çfarë jemi me atëherë. Me atëherë edhe në një kohë shumë të shkurtër. Po teknologjia zhvillohet në mënyrë progresive, kështu që çuditëra po ndodhin. Ne shikojmë nga i vit në vit, madje me këtë çipin e Elon Musk, Neuralinkun, domethënë e morën si për batut globalisht, kur ai nxori para i viti 2 vjetësh, e implementoi, e krijoi, e implementoi ke pacienti para i 2 3, e vazhdim rezultoi pozitiv. Pra, nga Hollywoodi në Silicon Valley, Hollywoodi ideon fantastikë shkencor, Silicon Valley dora fundit, që do thotë ta bën konkrete. Se më kujtove me këtë silikonin, një sekondë, këto klinikat mjekësore që janë hapur kaq shumë me botox dhe silikon, me këto pajisjet që përdorin, se po përdorin masivisht kryesisht në Tiranë. Është ke një parukeri, një furbuke dhe një klinik nga këto që janë estetike. Janë përhapur në mënyrë shumë, mirë kanë bërë që janë përhapur, po a janë të dëmshme këto pajisjet që përdoren nëse ke informacion? Në rast të parë, domethënë aparaturat që prodhohen nga fabrikat huaja, nga korporata mjekësore, kompani mjekësore, gjithmonë prodhohen për pasur qëllime pozitive, pra për të sjellë progres ose për të aplikuar që të ketë rezultat. Dhe aplikimi i aparaturave duhet të jetë nga mjekët specifik. Për shembull, nga një dermatolog, nga një mjek i licencuar, nga një mjek që është autoritar që ta përdori më së miri çdo gjë, domethënë. Nëse kombinimi i këtyre dyave është perfekt, atëherë rezultatet janë të mira. Pra çdo kush në çdo klinikë mjekësore duhet të jenë mjekët specifik dhe aparatura të cilët janë të atij profili, aparatura të mirë mbajtura mirë, të kalibruara, të konfiguruara. Pra, unë mendoj e thash edhe më përpara që Shqipëria është një vend që aplikon industrinë e huaj. Ato që i prodhojnë kanë se ne nuk dim të japim përgjigje. Nuk mund të konsiderojmë se të rrezikshëm. Jo. Ermand, unë di që ti je kthyer në Shqipëri pas një specializimi disa vjeçar në Suedi, në mos gaboj. Po, ka qenë një periudhë 2 vjeçare atje, por unë kam lëvizur shpesh faktikisht Fationa për në kompani të ndryshme, siç e përmendëm, domethënë për aparatura të ndryshme, specializohesh, trajnohesh që ti je i licencuar, domethënë që të servisosh, të riparosh, të jesh autoritar në trajnimin e mjekëve dhe të dish të mirëmbash mirë, sepse një i licencuar i mirëmban ato. Kurse pra kjo është çështja, industria mjekësore ty të ofron shumë oportunitete që të trajnohesh për pajisje
të ndryshme. Diverse. Nëse në gjithë këto vende ku ti ke qenë dhe besoj se i habituar shumë mirë me jetën jashtë Shqipërisë, të ofrohet një punë shumë e mirë dhe por që ti duhet largohesh nga Shqipëria bashkë me familjen për të jetuar atje. Çfarë do bëje? Shiko, unë jam gjithmonë nuk dua që t'jem si ato patriotët atëherë që thoshin më mirë balta se mjalta. Kështu që aty ku është mjalta shkon. Me thënë sensin që ti çka e mirë shkojmë. Se duhet të rrim në me idenë që balta është më mirë se mjalta. Po tu ofrua shko. Ne jemi të rinj, të apasionuar, kërkojmë të progresojmë, bëjmë dhe karrierë, edhe kërkojmë diçka të sigurt. Nëse dikush një vend tjetër të ofron më mirë, se jo, jemi të hapur. Për shembull, unë di që në Shqipëri figura ka ikur koha patriotizmit në këtë aspekt. Okej, po unë di që në Shqipëri figura e Ermandit është unike sepse nuk di një person tjetër që të dali dhe të japë informacion dhe të ketë këtë misionin për të kulturuar pjesën tjetër të shoqërisë. Kështu që Ermand po ike edhe ti, i bie që Unë e mendoj që jo, di çfarë mendoj, domethënë është që ideja është që nëse të del një variant shumë i mirë, domethënë gjithmonë jam përkrahasi asaj, sepse gjithmonë njeriu është interesuar që të shikoj progresin, të krijoj diçka të mirë, të ketë suport më të mirë, edhe një të ardhmen më të mirë. Domethënë, nuk është se Shqipëria është një vend goxha i mirë, është në perspektivë, në zhvillim, edhe këtu është okay. Por shkenca e bioteknologjisë bëhet në vendet e zhvilluara. Ne kemi qejf të futemi në ato fabrikat e prodhimit të robotëve si krijojnë, si bën. Është pasioni vet. Ndërkohë që Shqipëria akoma nuk e ka këtë pjesë. Ne jemi vend aplikues, jo të prodhojmë. Pa. Mirë, unë të falenderoj shumë. Për mua Fatjona ishte një kënaqësi shumë e madhe dhe vërtet ka qenë një ndër intervistat më të bukura domethënë që kemi bërë bashkë, e të gjata. Qet, nuk e di sa gjatë është, po që ato pyetjet më të shpeshta që na bëjnë ose që hasim në përditshmërinë tonë, besoj se konsumuam. Edhe unë kështu mendoj. Faleminderit shumë. Ishte një kënaqësi shumë e madhe. Ermand, ti si ekspert bioteknologjie dhe ekspert AI, larg qoftë nëse ke nevojë për një ndërhyrje kirurgjikale, po themi pas 7 viteve. A do e besoje një mjeku me 30 vite eksperiencë apo një AI, një roboti, por kupto pas 7 viteve, pra duke mendu progresin? Jetë vështirë më ke bërë, më duket sikur më ke kap mat. Por shiko, një mjek që ka 30 vjet eksperiencë nuk funksionon në mënyrë pavarur. Nëse do funksionojnë do alternon të dy, dhe pranoja ndryshe ke mjeku që ka 30 vjet, sepse inteligjenca artificiale nuk funksionon në mënyrë autonome. Duhet patjetër që dikush t'i japi orientimin, pas debatën, triggerin që të punojë. Kështu që prapë ne shkojmë përplasje me inteligjenca natyrale. Domethënë, kjo është ajo që ose të alternuar të dy, ose ke mjeku që ka 30 vjet. Përmend pak më parë Neuralinkun, chipin. A je pro, a do kishe dashur që ti me pas një chip edhe me funksionu me pas tana procese, tana gjanat atë desktopin me pas kështu direkt kontakte direkt. Po, e kam përmendur edhe më përpara që unë dua domethënë jam pozitiv dhe pse jo të isha shqiptari i parë që të implementoja chipin në Neuralink, nëse do kisha probleme shëndetësore. A është e vërtetë që ne në fakt jemi gjysëm robota, se kështu e kam dëgjuar diku në internet që thotë ne jemi cyborg, jemi gjysëm robota, sepse duke marrë parasysh që kemi celularin me vete, që është gjithë jeta jona, të gjithë kontaktet, rrjetet sociale etj. Gjysmë robota, ti e the shumë mirë dhe e the me shumë fleksibilitet, po unë do thoja që ne jemi gjysmë robotik. Sepse gjithë informacionet AI që ne marrim duket sikur gjysma e trurit po punon vetëm për AI-n, domethënë për robotika këto. Unë e përmend atë çomi mëngjes, Elon Musk drejt na shoqëron Bill Gates, Dark Jeff Bezos me ato kapsulën kozmike, turizmi kozmik, çfarë po ndos. Kështu që duket sikur inteligjenca artificiale po na robotizonte ne. E them në trajt batute. Pra është ndërlidhja midis dy inteligjencave, midis inteligjencës natyrale, inteligjencës artificiale. Një ndërlidhje shëndetshme midis të dyjave sjell produktivitet. Nëse keq përdorim kryesisht në aspektin ushtarak, nëse keq përdorim na del bumerang. Kështu që kjo është domethënë që
Inteligjenca artificiale është e çuditshme dhe unë mendoj që jemi po kthehemi si njerëz bionik. Gjysmë humanoid. A do ndodh më parë që do na kthej AI neve në robota, apo ne do ja dalim më parë që ta mësojmë AI-t empatinë edhe emocionet? Për t'ja mësuar empatinë është e vështirë ne, po inteligjenca artificiale me këto gjëra që po bën do na kthejnë, më duket. Kështu pa mendoj, meqense e vështirë, por më kujtohet një film shumë i bukur atëherë, nuk e di e ke parë dhe ti, Njeriu 200 vjeçar. Ishte një film që ky nga një njeri filloi të instaloj, të aplikohej sistemet robotike, jo ekran robotik, jo zemër robotike dhe u kthy në një robot. Pra u robotizoi, u kthy në njeri bionik. Film shumë interesant faktikisht. Që do thot Hollywoodi ka nxjerrur aq bukur sa se ke idenë. Shkenca po aplikon. Kjo është domethënë që mund na kthejnë ato. Erman, nëse në të ardhmen mund të krijohet një lloj cloudi, një lloj serveri që ne mund të uploadojmë atë, po themi, vetdijen tonë ose kujtimet tona, duke lënë me njënë shpirtin ose besimin, fen, atë konsciencën tonë, por vetëm në aspektin e trurit. A do zgjidhje që të bëj upload trurit tanë, edhe kujtimeve tuaja në një server, edhe ndoshta në një të ardhme këtë tru, këto kujtime, ti transferosh në një trup tjetër që mund të jetë edhe robot. Kjo është gjë e mirë për shembull. Elon Musk dorri chipin nesër pas nesër Elon Musk dhe e bëj me memorie artificiale, që ti gjithë memorien që ke ta akumulosh, çfarë s'po ndodhin, çuditëra, që gjithë memorien që ke ta nxjerrësh në micro CD. Edhe t'ja marrësh një, t'ja vesh një tjetër. Por çuditëra po ndodhin, unë po e përmend, por mendoj që për shembull kishte dalë një chip tash në bus se ishte një flusk marketingu që do memorizonte ëndrat. Pra, çuditërat po ndodhin. Por që unë isha pro që memoria ime të uploadoj në një cloud, jo vetëm në një cloud, në një micro CD, në një SSD hard disk, kudo. Janë gjëra interesante, pse jo? Që pasardhësit tanë të shikonin gjithë histologjinë e jetës të njeriu tyre. Është si një film, domethënë. Ermand, cila mendon se është gjëja më e bukur edhe në të njëjtën kohë më e frikshme që mund të arrijë AI? Gjëja më e bukur është që do shkojnë në Mars. Okej. Që do thotë unë jam pro. Po ç'a më bën Mars u burr? Explori. Po Elon Musk ja të pyesim Elon Musk se ai është si fantaksuri që po i krijon këto gjëra. Edhe i çuditshëm, domethënë do krijojnë facilitet për të çuar njerëzit në Mars. Është gjë e bukur në fakt, kisha dëshirë ta provoja një herë. Ti ke dhënë Mars. Por ajo që doja më shumë të provoja është që me kapsulën kozmike të Jeff Bezosit. Shkoja edhe unë si këtë typere një 10 minuta, 11 minuta në Mars. Ja shtokës qikoja si ishte planeti blu. Kurse më rrezikshmja se ti ka qenë një film interesant atëherë, më duket ja harrova emrin atij aktorit. Ai robot ka qenë filmi që këto robotë përdoreshin ushtri. Në një moment u shkoi ai chipi u bë corrupted, një roboti edhe të tjerë, dhe ato filluan të sulmojnë njerëzit. Inteligjenca artificiale ka risk bumerangun që mund të kthehet, pa themin trajt figurative. Kështu që duhet të dim ta mirëmbajmë, ta menaxhojmë më së miri. Por që nuk që të shkojnë Mars se ka më shumë pozitive, duhet t'i herë. Okej, super. Për ne që nuk jemi profesionist fushës, po kam lexuar diku në internet që thoshte njëri, nuk është tamam inteligjencë artificiale, është thjesht një model gjuhet që ka patterns, ka gjana, thjesht mbledh informacion, research nga website-et. Po, kjo është, por problemi është shumë e redaktuar, është shumë e shpejtë, është domethënë shumë organike, pra le të marrim një humanoid, për shembull, të kujtojmë humanoidin Ameka që u krijoi para 2-3 vjetësh. Me tash është upgradeuar më së miri. Është shumë interaktive, i bën një pyetje të përgjigjen. Pra duket sikur ka një chat GTP të implementuar, mund të ketë një chat box dhe me një audio processor që e proceson audion, domethënë. Është, domethënë, diçka interesante që unë e shoh shumë kështu, domethënë shumë pozitive. Këto pyetje që po të lexojnë, a mendon se është të i bëj chat GPT-ja apo jam duke i bëj unë? Jo, me thënë drejtën, më duket sikur je ti inteligjencë artificiale. Duket sikur po mi bën një humanoid pyetjet. Ermand, si inxhinier biomjekësor dhe ekspert AI, cila është ajo ëndra jote më e madhe, arritja që do kishe dashur me bë? Ëndra ime më e frikshme. Ëndra ime më e frikshme është domethënë që e kam dëshirë vetë që të realizohet. Po.
asa do doja të shkoja një herë në Mars me ato inovacionet e Elon Muskut, ose të shkoja me atë kapsulën kozmike të Jeff Bezosit që çoi Katy Perry dhe të dashurën e vet. Të shikoj mirë planetin blu nga jashtë. Fantastike. Po atë çipin e AI-t? Ky është adhurimi i dytë. Domethënë ku ka më mirë që se Elon Musk është pioneri i teknologjisë, i besojmë, jemi fansi i asaj, ku ka më mirë për një problematikë caktuar që përkon të implementosh çipin Elon Muskut edhe të tjera që ofron ky çipi, të jesh gjysmë robot, pra një njeri bionik, pra i robotizuar. Se themi në trajt të tillë se nga që inteligjenca artificiale po zhvillohet, por që dëshira më e madhe është të shkoj jashtë planetit blu, të shikoj mirë planetin blu nga jashtë. Me SpaceX ose me ato Blue Origin. Ermand, a je dakord që ne duhet ta lejojmë AI-n të na monitorojë shëndetin tonë 24 orë në 7 ditë javës, por në këmbim ne duhet të dorëzojmë privatësinë tonë? Me mirë pres se kam dëshirë të monitoroj, sepse për çdo problematikë shëndetësore caktuar inteligjenca artificiale ty ta përkthen në vlera jetike dhe të nxjerr aty ku çedon, sepse dhe sot shkenca mjekësore funksionon me këto. Për shembull një monitor pacienti ose tek mitra artificiale është një monitor pacienti inkorporuar që monitoron vlerat jetike të pacientit, sasia e oksigjenit, sasia e dioksidit karbonit në gjak, ritmi kardiak i zemrës, pra sasia e sheqerit në gjak, pra e glukozit, pra monitorimi i parametrave jetik është shumë i rëndësishëm. Ermand, nëse AI, inteligjenca artificiale del jashtë kontrollit, a mundena me i bë zgjidhjen alla shqiptar se që thjesht me hek spinën? Shiko, ide ke bëj pyetje shumë fantastike. Shqiptari ideja është që ditja heqë spinën. Por problemi është se duhet gjetë spina që t'ja heqësh. Pra, duhet gjetë mënyra se si ta aktivizosh keq përdorimin e inteligjencës artificiale, që do thotë ne duhet të dimë ta menaxhojmë vetë. Por që kam shpresë gjithmonë se ne jemi shumë inovatorë dhe kam thënë që shqiptarët janë më zgjuar se sa bota, pavarësisht se bota po zhvillohet masivisht dhe ne jemi pas tyre, domethënë ne po kopjojmë modelin e tyre. Kam një gjuhë që AI kërkon shumë elektricitet për me funksionu. Si do jetë në të ardhmen? Varet, për shembull sensin për ka sisteme robotike, aparatura të ndryshme të cilët kërkojnë shumë energji elektrike. Ka dhe pajisja aparatura të tjera që kërkojnë energji elektrike më të ulët. Për shembull, fjala vjen sistemet robotike kirurgjikale funksionojnë me po hym pak në elektricitet me sistem trefazor, kërkojnë shumë energji, konsumim i madh. Ka dhe pajisje si monitorët e pacientit që konsumojnë shumë pak energji. Varet, domethënë është tipologjia e kategorisë ku përdoret në çdo sektor. Ermand, a duhet i them faleminderit ChatGPT sa herë që më jep një përgjigje që ti paraprisë, ndoshta del jashtë kontrollit në një të ardhmen apo të paktën ndoshta merr me sy të mirë. Unë faktikisht desha t'i thoja do t'i jap një falënderim shumë të madh Mira Muratit, shqiptarja e parë që na ka bërë gjithë krenare globalisht me inovacionet, domethënë me atë ChatGPT që gjëre gjatë në gjithë botën u bë shumë virale dhe bëri diçka shumë të bukur. Tash me një projekt më ka bërë përshtypje edhe ky projekt i ri që Mira Murati ka kjo dhe machine learning, që edhe qeveria shqiptare u fut si një garant për $10 milion më duket. Edhe është diçka shumë e bukur. Mira Murati, një shqiptare me prirje goxha inovative, na ka bërë krenar të gjithëve me inovacionet që ka. Kështu që unë kur shikoj ChatGPT-n, falënderimin ja bëj Mira Muratit. Super. Armand, po të ktheheshim në kohë para 500 viteve ose 1000 viteve, edhe ne t'i shpjegoheshim atyre njerëzve që ekziston një pajisje ose ekziston një mënyrë që ne të shohim diku larg, për shembull në aspektin e kamerës. Po sot, a mund të konceptohet një pajisje e cila mund të na lexojë trurin, por për ne është e pa konceptueshme sot? Kjo është gjë shumë e bukur, që sepse një njeri nëse lexon mendimet e një tjetrit do thotë që ne të komunikojmë pa folur. Pra të komunikojmë me anë të mendjes. Mendoj që kjo ka filluar si projekt bëhet që nga i biofizikanti, se s'po më kujtohet emri, po. Steve Hawking, po, që pati ndërtuar një sistem të tillë me elektroda me sensor që detektonte domethënë valët cerebrale dhe i përktheheshin në sinjale dhe më pas sinjalet konvertoheshin në.
por e mendoj prapë si, domethënë është një proces që mund të realizohet sigurisht, sepse sot teknologjia po bën çuditëra dhe mund të jetë shumë konkrete, shumë shpejt. Pra, kjo mund të jetë në shërbim të pacientëve të cilët kanë pamundësi për të folur, domethënë, që të flasin në rrugë digjitale, që është shumë e mirë, shumë beneficiare që mund bëhet konkrete shumë shpejt. A mendon se versioni AI, Edirama AI, mundet me na integru më shpejt në Europë se sa literalisht Edirama? Unë duke pasur parasysh që kryeministri është shumë futurist dhe inovator, mendoj që Edirama, siç është, mund ta përparojë më shpejt se sa Edirama ai integrimin e Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Okej, pse? Po ideja futurizmi, logjika që ka organike, sepse një inteligjencë natyrale është më saktë, domethënë është më logjikshme se sa një inteligjencë artificiale. Inteligjenca artificiale është, ne kemi përmendur, shty butonin vazhdo prese button go, kurse inteligjenca natyrale ditë të krijojë ato politikat fleksibël, ditë të ndërtoj marrëdhënie të mira me ndërkombëtarët, disi të menaxhoj situatat ndryshme, domethënë është. Pra inteligjenca natyrale është më e rëndësishme se inteligjenca artificiale. Të desha ta thoja. Është logjikë organike, ka emocionet, ka ndjenjë, ka strategjinë të bërit gjërave mirë, strategjinë të ndërtuarit gjërave mirë, edhe strategjinë të mbajturit raportet më së miri. Cila do ishte më e frikshme? Me marrë vesh që ne jena të vetmit në këtë univers, apo që nuk jena të vetmit në këtë univers? Më e frikshme është që të jemi të vetmit. Në sensin që unë dua të jenë të tjerë, sepse logjikisht nuk jemi të vetmit. Ne, inteligjenca artificiale, teknologjia është zhvilluar, për planetin tonë është zhvilluar më së miri. Por sa kalojmë dimensionin tjetër, ne duam 9 muaj të shkojmë në Mars, 9 muaj të kthehemi, duam 3 ditë të shkojmë në Hënë, 3 ditë të kthehemi. E çfarë kemi zhvilluar në këtu? Në dimensionin tjetër hapësinor jemi out. Që do të thotë që të panjohurën nuk mund të themi që jemi të vetmit. Është e panjohura ka çuditëra të ndryshme, kështu që unë nuk e pranoj këtë. Gjithmonë them që ne nuk jemi të vetmit në univers, dhe kjo është më se logjikshme, se ja ato yjet që shikojmë natën atje. Ato janë planet ku teknologjia nuk na çon dot. Janë vite dritë larg. Që do thotë që ka diçka që se njohim, ka element brenda që nuk i dim, ka mister. Atëherë, nëse vazhdojmë me këtë menimin që thuti që nuk jena të vetmit në botë, pra ekzistojnë UFO-t, a mendon se UFO-t ndihen të ofenduar që gjithmonë Miss Universin e fiton toka? Miss Universin ja kemi vendosur ne si emër. Dhe për ato mund të jetë Miss Univers për ato tjerët. Kështu që nuk është e thënë që Miss Universi që vendosim ne përfaqëson gjithë universin, gjithë universi jonë është toka, kështu që dhe mendoj që as janë të ofenduar fare. Si ekspert AI-t, edhe me informacione më të avancume, edhe më pak të njohuna prej shumicës, besoj se ti duhet diçka më shumë. A mendon se UFO-t ekzistojnë? Patjetër dhe shumë pozitiv, sepse nisem nga logjika, që do thotë, siç e përmendëm pak a shumë më parë. Ne maksimumi që kemi arritur që të eksplorojmë është hëna më së miri, që në vitet 60 e tjerë, kur iku astronauti apo astronomi i parë. Dhe për çapjet kemi çuar vetëm sisteme robotike në Mars, që do thotë që jetojmë 2025-ën, teknologjia në tokë po bën çuditëra, është zhvilluar shumë, por jashtë dimensionit tokë, ne jemi shumë mbrapa. Planeti i dytë Mars që ndodhet më afër, planeti më i afërt me tokën, që kërkon 9 muaj të shkosh në anije kozmike dhe 9 muaj të kthehesh. Që do të thotë që duke u nisur nga kjo logjika dhe pa aftësia e teknologjisë në tokë për të eksploruar, do thotë që ekzistojnë. Ekzistojnë sepse është gjithaj univers, është gjitha ato galaktika, ne jemi pikë në oqean. Kështu që ne jemi pikë në univers, pikë në kozmos, dhe absolutisht nuk kemi të vetmit. Kështu që UFO-t ekzistojnë. Po nëse UFO-t ekzistojnë, pse s'na kanë kontaktuar asnjëherë? Varet mbas simit fare të rëndësishëm. Mendohet që kanë ardhur, kanë eksploruar deri diku, por që
Ajo që mendoj unë teknologjia atyre shumë inovatore realisht edhe këto janë gjëra që më shumë përgjigje mund t'i japin NASA, do agjencia hapësinore kosmike amerikane, që kanë informacione dhe shpeshherë nuk i bëjnë publike për shkak të një kaosi që mund të shkaktohet psikologjikisht, por që mendoj që edhe mund na kanë edhe shpeshherë kanë dalë dokumentar kryesisht që kanë ardhur që na kanë vizituar varet, por që ekzistenca nuk e përjashtoi të tyre, sepse ne analizova jemi pikë në oqean, jemi pikë tek e panjohura dhe nuk arrim dot që të eksplorojmë më tej. Kam një gjuhë diku nëpër internet nëpër këto faqet konspirative që mund të ekzistojë ose mund shpiket një lloj ilaçit ose një lloj medikamentit që i injektohet për shembull të burgosurve, edhe i duket sikur koha kalon shumë më ngadalë, pra mund të kenë kalu 100 vite ose 200 vite në mendjen e personit, por në kohën tonë reale mund të kenë kalu vetëm 15 minuta. A mendon se është etike edhe është zgjidhje e duhur, duke marrë parasysh që domethënë ai mund t'i duket sikur ka kalu kohë edhe e ka shpaguar krimin e vet, por në të njëjtën kohë ja kena kursy vitet në tokë, edhe nuk ja kena çu jetën dam, si më thon. Mendoj që kjo nuk është, mendoj domethënë që mund të jetë një gur i hedhur në lum, domethënë idenë që nuk është se është e vërtet, po dhe as pak etike. Se kemi të bëjmë çfarë do lloje po ndodh, domethënë çdo gjë po ndodh, por këtë lajm e di që ka qarkulluar kështu, por nuk është se e kam besuar. Është si puna e çipit Nimbus që memorizon ëndrat nga truri, që ishte një flusk marketingu, ishte një boom marketingu, por që nuk kjo nuk është me këtë medikamentin, njëherë nuk e quaj etike fare, domethënë është problem, është risk. Po pse se për shembull ti duke ja kursy vitet e jetës, por thjesht ai është duke bërë në thojza të dënimin e vet, por prap mundet me rehabilituar me vazhdu jetën, edhe nuk i humb vitet e jetës. Është e pamundur, më duket mua. Të ndryshosh ritmin biologjik të jetës është e vështirë, të është rregullat natyrore, të është ligjet e fizikës, është e pamundur, domethënë shkenca po tenton të bëjë gjëra, por që madje edhe për përjetësinë, që kemi dëgjuar, është e vështirë. Mbase nuk i dihet në një moment pas shumë kohësh mund të ketë pikjat të fortë të shkencës, por e shikoj si të paarritshme. Shumë vështirë të bëhet. Nuk mund të thim dot rregullat natyrore, rregullat e fizikës. Të kuptoj. Okej, super. Armand, shumë faleminderit që ishe në podcast. Je ndër thumt më interesant që kam pas, edhe je kur do herë i mirëpritën. Respekte. Edhe për mua.